Në fshatin Kallnik të komunës së Bogovinës kanë filluar punimet për ndërtimin e një rrugë të re, e cila rrugë do të lidh fshatin Kallnik me rrugën rajonale Tetov-Pirok. Iniciativa për ndërtimin e kësaj rrugë është ndërmarr nga vetë qytetarët e Kallnikut, ndërsa është mbështetur nga ana e komunës së Bogovinës. Sipas përfaqësuesit të bashkësisë lokale të fshatit Kallnik, Zulfiqar Ajeti, ndërtimi i kësaj rrugë është tejet e rëndësishme për banorët e këtij vendbanimi, për arsye se kjo rrugë në të ardhmen do të jetë një arterie e tretë për fshatin, sepse do të mundësoj qarkullimin e lirë të njerëzve dhe automjeteve. Pasi që dy rrugët aktuale e hyrëse për në fshatin Kallnik, aktualisht janë jashtëzakonisht të ngarkuara. Këtë iniciativë kemi marrë si iniciativë qytetare, ku një pjesë e kësaj rrugës, e cila është duke në ndërtime sipër, ka qenë pronë private. Kurse me ndihmën e banorëve të këtij fshati, veçanërisht lokalitetit që ku gjendemi, është mundësuar që ajo pronë private të blehet dhe të kthehet në rrugë e cila është si arterie ose himja e tretë e fshatit Kallnik, e cila do të ketë një rëndësi shumë të madhe për fshatin Kallnik, sepse do të qarkullojë më lirshëm komunikacioni, sepse është shumë është ngarkuar në mes fshat. Po ashtu si lokalitet do t'i falenderojmë komunës, e cila në çdo iniciativë, veçanërisht kryetari i komunës, në çdo iniciativë të marrë, na ka përkrahur dhe na ka dhënë kurajo që ne të vazhdojmë me punë. Dhe siç e shihni këtu, do të bëhet kanalizimi i disa hundeve të pista që rrjedhën nga që do të them vin kështa ta përmendi, po qytetarë të pandërgjegjshëm, të cilët i nxirren ato ujnat e papastër, se çdo kush kishte pas thjef, ujë i pastër të kalojë pranë shtëpisë. Por çfarë shoqësh është bën vend i banueshëm dhe i lus hap në mënyrë publike që ato qytetarë të cilët lëshin këtë ujë të pistë këtu në këtë që të kenë kujdes mos ta lërojnë derisa të vijë kanalizimi, se kanalizim, projekti për kanalizim në komunën Bogovis është i gatshëm projekti. Po ashtu edhe disa mjete janë të grumbulluara në komunë. Së shpejti do të fillohet edhe me kanalizimin, por derisa të fillohet me kanalizimin, ju lutem publikisht që mos se ju e pat vetë si medium ato papastërit ne sa i kemi pastru. Do të vendojmë gipat. Edhe ato gipat që mos me papastëri mos të punat të cilin e bëjmë në bashkëpunim me komunën, mos ta shkojë huq. Ndryshe, projekti për ndërtimin e kësaj rruge që parashehet dhe ndërtimin e kanalizimit fekal realizohet me kofinancim, ku për kanalizimin fekal mjetet janë darë nga vetë qytetarët e fshatit Kallnik, ndërsa për rregullimin dhe shtrimin me begatonat të kësaj rruge, mjetet janë darë nga buxheti i komunës së Bogovinës.